praktikisht kur flasim për zhvillim qëndrueshëm. Dhe modeli kinez po duket që ka defekte. Kosova ka makrostabilitet. Në asnjëherë thonë nuk kemi të rrezikuar bile gjatë kohës së fundit. Në dy vitet e fundit ne jemi konsideruar si model nga Fondi Monetar Ndërkombëtar dhe nga Banka Botërore për shkak të disa rregullave të cilat i kemi vënë. Dhe ato janë rregulla fiskale, të cilat nuk na lejon më shkumë me deficit buxhetor më shumë se 2% nga GDP-ja. A është e mirë, a është e keqe? Unë besoj që në të ardhmen duhet me rishikuar. Por jo në senar, detyrimisht që duhet jetë tjetër. Këto janë tani tema të cilat janë të diskutuar në kontekstin ekonomik. Në për vendet e punës duhet krijohen nga sektori privat. Dhe detyra e shtetit është me kriju parakusht për sektor privat. Dhe cilat janë ato parakusht? Janë ligjet e mira? Është ambienti i mirë? Është transparenca? Dhe është infrastruktura e mirë? Kem lansuar një veprim tjetër, që është lirimi nga taksat, apo keni mësuar në literaturë është tax holidays, pushim nga taksat. Për investimet e reja, të cilat janë prej 3 deri në 7 vite. Së fundi hapi substancial, që konsiderojmë që është hapi më i rëndësishëm, është krijimi i fondit për punësim dhe zhvillim. Një fond i cili pretendon të kthen të gjitha mjetet tona që kemi jashtë vendit. 1,5 miliardë mund të kthehen me disa veprime ligjore që duhet të bëhen në drejtim të amandamentimit të atyre ligjeve. Janë mbi 2 miliard euro jashtë. Unë kam qenë kryetar i trustit për 3 vite të pensioneve dhe ne kemi bërë investime kryesisht jashtë. Dhe konform standardit ndërkombëtar, një pjesë e mirë e këtyre mjeteve mund të investohen këtu, por jo drejt për drejt. Jo qysh nga njëherë po tentohet më paraqit në për media të ndryshme që po dojnë më marë tollat privatet njerëzve sepse fondit rusit janë mjete të qytetarëve të Republikës Kosovës, nuk janë mjete të shtetit, është fondi investiv, por fondi investiv mundëson investimin për mes të regu të kapitaleve. Duke pas një nërmjetësus, dhe kush është nërmjetësusi? Ne kemë pas do aset menagjerat të cilët ne kanë menagju mjetet jashtë. Mund të kërëm një fond i cili i menagjon një pjesë e këtyre mjeteve në Kosovë dhe nuk banë investimit të drejt për drejta, sepse rreziku investimit të drejt për drejt të mjeteve nga fondi në mënyrë automatike do të rrezikonte edhe procesin. Kemi fonde tjera të privatizimit që janë të ngrira, që se ndrojnë me 10 vite. Jo, dhe ne që kjo është ideja se besim beqet për sot. Kjo ide ka eksistu ma heret. Këtë ide është lansu nga AKP-a shumë ma heret, nga ishë drejtori saj të një ndjeri Dina Hasanaj. Por që ka pas probleme legjore, në kemi qenë në pavarësit e mbikëqyrë dhe nuk e kanë leju. Tash mund t'i kthejmë ato mjetë. Jo me i këthuj tana mjetët dhe mës milion shfrytëzim. Ne edhe për të kemi sot 1,5 miliardë, të cilat mund të merën me 2-3 vendime thashtë, kthehen Kosovë, dhe tjenë, sepse ka dhe shumë mjetë financiare, nga nësionet financiare ndërkombëtare, të cilat kanë nga dëshmëri më ardhë, për nuk ka kapacitet absorbus. Ne imi duke bisedu me 3, me ndërmarët vogle, me të mesme, me të gjithë, mi thonë përgatitunë, sepse ka me pas kriterit për dhe në natyre mjetëve. Dhe kriterit kanë me qenë të natyres profesionale, krejtë vendet punës, performance, gjanat të cilat ata duhet sakt me ditë cilë është koeficienti i këtimit kapitalit.